losh në vendin e gabur. Kjo është gjithçka. Për kundrazi, ato blinde do t'ja bëjmë dhurat. Kanë ardhur idera shumë interesante. Disa prej tyre thonë të ndërtojmë një monument për të kujtuar se çfarë bëri Pengbasha. Një tjetër nga Toronto do me shkruar. Djali im është u diplomuar për inxhinieri. Universiteti i tij, atyre që diplomohen për inxhinieri, u jep një unazë hekuri. Të marrë nga një urë e ndërtuar gabim, në të cilën e cila për të cilën pati pasoja të rënda. Dhe kjo unazë hekuri të kujtoj inxhinierëve se sa të përgjegjshëm duhet të jenë. Dhe ky propozon që nga blindet që ka vendosur Lulzim Bashës të shtrohen unaza hekuri dhe të shpërndahet çdo antar i PD-s për të kujtuar se çfarë ka bërë ky njeri. Tani që të vërtetën unë unaz në gjithë s'kam vendosur kur. Tani ajo do shifet më vonë. Po unë nuk jam kështu për unaze për gjëra, jam bio. Unë jam natural, sa më shumë natural. Por nuk përja shtot mundësia. Jo. Ajo që do ndodh me antarët e tjerë, do ndodh dhe me mua. Ja, e shpërdave? Bravo. Jo. Protesta ka këtë qëllim. Është thirrë me këtë qëllim dhe ne jemi serios. Atë që themi, atë bëjmë. Edi Rama ka bërë skenarët e vetë, por ne nuk ndjekim skenarin e ti. Ka dhun në Tarac. Personat që ngjitën në Tarac janë, okej, edhe urëzua njëri në përmjet shkallëve, ndoshta persona që ishin në Tarac ju përgjigjen personave që u ngjitën. Apo me njëri tjetrin shihet një person i dëmtuar. S'ka dhunë. Një person që është goditur në kokë, është personi që po zbret në këto momente që... E kemi bërë shumë të qartë. Urdo. Shohim këto pamjet. Ky person është i lënduar në kokë, po e ndihmon një tjetër person sepse si për kanë plagosur në kokë një sepse po rrezikon një demonstrues gur ose mjet fort, por po e çojnë në spital. Akti është kriminal i Lulzim Bravës. Megjithatë, miqtë mi, ruani gjak ftofsin. Kjo është fytyra kriminale e Lulzim Pengut. Fytyra e vërtet kriminale. Ne jemi lëvizje paqësore. To ishin pamjet. Maska nga zyra e Lulzim Bashës kanë gjuajtur me gur protestuosin paqësor. Kjo është fytyra e vërtet e Lulzim Pengut. Lulzim, hiq dorë nga dhuna. Lulzim. Ky është momenti kur pati përplasje fizike. Shihen pra që edhe gur hidhen. Nuk kuptojmë se nga, po janë dëmtuar këta persona. Edhe ky person që shohim, mos merrem me ta. Disa një djalë i ri edhe nga shkallët ra në momentin që... Si quhet djalë dhe si është? Sali Berisha edhe po fletë, është duke folur thuajse në çdo moment. Fakt po mundohemi që herë pas herë të dëgjojmë edhe zotin Berisha edhe të komentojmë pamjet dhe situatat që ndodhin. Zoti Berisha, policia po bëhet gati për të ndërtuar nga ana e parlamentit, nga ana e pasme. Për kundër hy? Ja, doktor, ja, është edhe një person tjetër që... Është shëlluar edhe... Po vjen edhe një tjetër. Është shëlluar edhe me gur. Ja, është shëlluar pra edhe me gur, por edhe me...
Shkopin, sende tira të forta. Vëtëm pak sekunda në parë, kur patëm një përplasje të disa personave. Kemi disa pani një kosisht. Këtu vion që... A popull! Unë jam demokrat i nërë të nishit! Jam gojnë kam për kam e Azerbajdjarin! A popull! E kena luftuve komunizmin! Edhe nuk e dona me këtërim në partit të vojtike! Në një tike vojnë komunizme! A popull shqiptar! Në gërë komunizmi nga Shqipëria! Unë nuk e duhet të komunizmin! Baba e gjyshi jam, e së të gjyshi jam, është vra prej Serbis! Është personi që u goditë, që u lëndua në Taraz. Një minutë, një minutë. Kush ta ka për këtë? Për hipa të ka dytë, e policia e Lulzim Bashës, që më nga goditë. Për një minutë, një minutë, një minutë, hajde këtë. Urdhroni! Më shojmë në shenja në kokë, personi. Bandat e Lulzim Bashës nga balkoni zyres ti. Nga balkoni i zyres ti, Lulzim Bashës.